Hello çuna, u rikthyem përsëri me video tonë të radhës. Oh, kujtojnë se kam ik? Jo, s'kam ikur. Këtu jam. Ha! E, për çuna, u rikthyem përsëri me videon tonë të radhës. Videon tonë krejt më të re të radhës. Sot do të bëjmë reaction këngën e Emra Bra, këngën me të re që ka nxjerr ai. Emra Bra, Koko. Edhe desha me e nda krejt mendimin tim me ju si që ndaj gjithmonë, edhe do të shkojmë të dëgjojmë këngën më të re edhe të jap unë mendimin tim për këngën e Emra Bra, Koko. Shkojmë ta dëgjojmë edhe unë të jap mendimin tim. Mu ke bo si koko, koko. Mu ke bo si koko, koko. E bo si koko. O, pas kam menduar mjaft mirë. Hyrja, skena me ato, e pas kam menduar mjaft mirë, mjaft bukur. O, s'di qa të mund me thonë mo. Mu ke bo si koko, koko. Ma bebe, A ke menu si jetu m'sille? Mu ke bo si koko, koko, ma bebe, a jetu menu se jam të zille. Mendimi të hyrja që pas kam bërë Emra Bra në këngën Koko, që futet Lamborghini, që ka një hyrje që nuk e di si mund ta shpreh, po deri tani nice. A ke menu se si ti nuk gjej? Po vetëm ty, jo vetëm ty, jo vetëm ty me t'hongër për çdo natë. Ty me t'hongër bashkë çdo natë. Këto me hongër çdo natë, Emraja. Mos ma bon hile, hile. Ajo e imja, imja. Trupi saj magjia, bia. Okej, ajo po psikopate. Ma bo me hile, ajo trupi i saj o imja, imja. Si një si si arabe. Mboni mu pijame. Mu shetën jo, ajde si Mu ke bo si koko. Mu ke jo, mu ke bo si koko. Mu ke bo si koko. Mu ke bo si kokaina, koko. Bo si kokaina, koko, kokaina. Tu pas ka fute zërë në fillimit ke kjo pjesë, dhe më thënë, ke pjesa refrenit, edhe pas ka bërë një mendim shumë të mirë që pas ka fute këngën e fillimit ke pjesa refrenit. Kokaina, mu ke bo si kokaina, koko, kokaina. Mu ke bo si kokaina, koko, kokaina. Mu ke bo si kokaina, koko, kokaina. Bo si kokaina, në gjuhë që ky është refreni, mu ke bo si kokaina. Shumë gjëra nice, shumë videoklipi pas ka bërë, nuk e di kur mund ta ketë bërë, po pas ka mendu, pas ka bërë mendime shumë të bukura, shumë të mira, me skelete, me shumë gjëra që mund dikush tjetër ndoshta s'mund t'i vente në mendje. Habitem si ti nuk ka, jo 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 nuk ka. Po duke si meksikana, her duke si kolumbiana. Duke si meksikana, her duke si kolumbiana. Vetëm asaj, ja du çdo detaj. Vetëm asaj, ja prek Belinda nga dal. Asaj ja du çdo detaj. Ja prek belin. Edhe një natë me të të Titanic. Thuma sa më do, hajde pije. Një natë me ty. po pi tonik. Për kë mund ta ketë? Mund të jetë ndonjë ky për dikë, apo mund të jetë thjesht një këngë që mund të ketë bërë sa për, s'e di çka me thonë. Mu ke bo si kokaina, ko ko kokaina. Po si kokaina, kokaina. Bo si kokaina, ko ko kokaina. Ke bo si kokaina, ko ko ko. Gjua, mu ke bo si kokaina, kokaina. Kokaina, bo si kokaina, ko ko kokaina. Pra kjo ishte dhe kënga e Emra Bra Koko, një best, për mua një best performance. Në ana Emra Bra, si gjithmonë, hej, ka një zë super të mrekullueshëm për mendimin tim. Mendimi im ishte të hyrja ishte vetë nice, nice, një super hyrje që e dishin duke prit ca femra në krahun tjetër, ca në krahun tjetër, ajo ishte duke u fut në mes, edhe u fut me Lamborghini, edhe hyrjes mund t'i jepje një notë shumë të lartë, një notë 8, 10, pastaj me skena dhe tjera, me prapa skena, ua, nuk di çka të them, nuk di çka të them. Thjesht ishte një këngë që mu më ka pëlqyer dhe nuk e di pse ka marrë shumë pak shikime kjo këngë. Pse ka marrë shumë pak shikime kjo këngë e Emra Bras. Mendimi im për këngën, mund t'i jepja një notë 9 nga 10, shumë më pëlqen, më pëlqen shumë madje. Edhe ky është, edhe mos harroni përsëri për videon e radhës. Kë doni me bo like, kë doni me bo like, kë doni me bo reaction këngën e radhës, shkruaj aty koment, bo një like, subscribe, shtyp një ikonën e zinës edhe mos harroni, boni aty koment kë doni me bo reaction këngën e radhës. Shkruani aty koment, këngën më të re ose këngën që ju e pëlqeni, që unë ta ndaj me ju edhe të jap mendimin tim. Kështu që kjo ishte kënga e Emra Bras, Koko. Kjo ishte reactioni jon për sot edhe shihemi sërish në videon tonë të radhës. Tung tung e shifna.